Ëmbëlsirë me biskota, pa pjekje dhe me pak përbërës. Si fillim për këtë recetë do të na duhen 2 pakë biskota, rreth 400 gram. Mund të merrni çfarë do lloj biskotash që të dëshironi. Biskotat për këtë recetë duhet të jenë të bluara. Në këtë rast i kam bluar me ndihmën e një qese kuzhina dhe shkopit kuzhinës. Nëse keni grirse mund t'i bëni fare mirë me grirsin. Pasi biskotat i kemi bluar, do të hedhim rreth 80 gram gjalpë të shkrirë, 60 deri në 70 ml qumësht dhe do t'i përziej mirë. Masën do ta hedhim në një tavë në të cilën më parë kemi vendosur qese kuzhine, që kështu do ta kemi më të thjeshtë ta nxjerrim nga tava. Më pas në një enë do të hedhim 100 gram cokollatë, një gjysmë gotë qumësht të nxehtë, e cila bën të mundur që edhe çokollata të shkrijë. Do t'i përziej mirë derisa çokollata të ketë shkrirë plotësisht. Më pas do të hedhim 2 lugë nutella dhe do ta vazhdojmë ta përziej mirë. Do të hedhim dhe rreth 300 gram Philadelphia. Do ta përziej mirë derisa të fitojmë një masë të një trajtshme. Masën e përftuar do ta hedhim në tavë sipër biskotave. I japim formën që dëshirojmë dhe vendosim në frigorifer për rreth 1 orë. Pas 1 ore, ëmbëlsira është gati.
E dekorojmë sipas dëshirës. Unë në këtë rast i kam hedhur arë kokosi, por mund t'i hidhni edhe arra të grira, bajame të grira, ose çfarë të dëshironi. Është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë për të përgatitur dhe një kokosi shumë e shijshme. Nëse e provoni, ju bëf të mirë. Dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!